Kelvin, ja. Pa kur dirigjoje domethënë atë aq kam qeshur të ishte një mrekulli bëshë. Atë mi sa ta që sa që ka fut një turin dhe kam. Të shek të ti sa më bëj bëj mi çu. Mi çu. Mi çu. Bazuk ata. Bazuk, bazuk. Atë kanë grekë. Po çfarë orkestre po flet Vili se çfarë vegle ke ti? Çfarë vegle i bie ti se unë di që i bie vetëm dajrës. Po shomë të shkruaj atë. Po shomë të zgjidhë të shkruaj atë me këtë. Vili. Me miqën kemi një komunikim me smish. Nuk mund të bëhet pengesë miqua. A kupton atë? Mund të bëhet pengesë miqua për të hyrë në Europë. E kam sqaruar miqës 1001 herë. Ne do jemi një shtet europian brenda Ballkanit dhe jo një shtet ballkanik në Europë. E kupton më Vili? Sa bukur është, nuk e di çfarë thënë. Po që do të rriqet miqua, do, domethënë nuk mund të na pengojnë ne për të hyrë ne në Europë. Po mua keq as më del me këta të mi të mobili. Me këtë kë? Me deputet të mi mobili. Se shumë në qarë beno? Ha? Po s'kam faj ata. Po s'kam faj se ti e kalë punët. E? Se ti isha unë, nuk e duki parlamentar. Po i zbonja dhe ka parlamenti urgentisht. Po ty do të qesim por dhe këta. Po qarë po? Po ta vërlik ty. Unë zdi ku të qoj por dhe mija do duroj dhe të këtyre deputet. Po falqë. Kanë ardhur? Jo, më falqë. Kanë ardhur zhe kam thënë të vinë qinë orën të tjetër. Urdër. Si është puna me Amerikanët që thane bëm ne atë drejtësise? Mos kanë që me ty ata këtës? Jo, re, Vili. Një fjallë kot isha jo, e kuptonë, Vili. Jo, po më kapën nga alatet mua. Alatet? Ua, si kësha gjurë në njërë, sa fjallë e bukur qika. Qa e në alatet, shefi? Po, po, kështë dishe në alat, po mbyllë me gojë. Po, së shpjegojmë do tani në këtë mes tani. E, po, kur si ke mësuar dhe tani, e, do ti mësë është më dhonë, se e reje. Qa në alat. Si qa dishe? Pa, Vili, qa dishe? Ha? Shef, për fanë. Ha? Amerikanët. E? Kanë që me ty që ta ne bëm në atë të drejtësi. Po jo. Në kamerak shumë. Po jo, mërë. A këty kanë qenë dhe Amerikanët e para 56, 7, 8 vjetësh. Erdhëm ne që e bëm reformën. Qarë Amerikanë. Kanë ardhur këta deputetët se i thash në orën 8 fiks të jeni këtu. Ata kanë ardhur 106 edhe po presin ati, janë të gjithë në radhë. Kanë ardhur? I klemëroj shpet. Që të puzirë të duke. E mon njata shë. Po që kur më së ngopëshin, kur më së ngopëshin. Se kërë? Ullu në në. Ullu që? Qo më qa ullu? Qo? Shef, se jo është mësuar bësa e vëdhve të të rinin për kari gëve, ati le me një kemë fare të rinë, shef. Ti le të rinë që? Po mirë më, turp. Turp më, nuk e një turp. Po sa e rju kam porositur, mos ani kumbla dhe darda mbra pa shpinës ti. Ha? Po s'keni faj ju? Jo, s'keni faj fare ju. Kam faj unë që ju be juve deputet. A ku dhe zëri, mos më njire, shef të lutë. Disa nga ju, as për të kuloshu lopët nuk ben. Po, keni gjetur zëmër gjerësin time, dhe u mësuat ju. Pytha juaj në për karike. Të vira, të vira. Karikja është një kafshë e egrë. Mund të të ambush gjepin sot për sot, po nesër... Ha? Ti ma i rushit që. Be një para një, ajte. Po pse nuk para qide shti në seancë plenare, mërë? Kërke. Po fol atje. E pëshop! Jam, në kam qenë pas mu, shef, përndaj nuk pata mundësit vja. I smur ti, i ftohur ti, e? Po normal që do ftohesh. Po ta kam berë rogën 5 milion, e? Dhe s'keni të ngopur më, e? Po ta është dreke e darka në prato lokalet buzdetit ti. E? Po normal doftohesh. A ti është to, dhe kare në herë, dhe ti të dhe kam berë. Ju betohem që kjo dhe jetë era fundit, unë nuk do s'vurem. Dorzoja rushin vajzës. Që dhe i tom? Shef, unë ju betohem. Unë nuk do s'vurem, unë nuk do mungoj më kur, unë. Unë nuk do harë... Dorzoje. Shef, po është ere parë dhe funit unë... Dorzoje rushin. Si dhe ma rushin këtu? Hatani, ma e për rushin. Shef, kjo që ka i lezeq. Hatani.
Këngë. Hameti e bananës. Më thua që pse nuk ishe në komisionin e ekonomistit? Shef. Ha? Unë kam pasur një fatkeqësi. Çfarë fatkeqësi? Më ka vdekur gjyshja nga nëna. Shef, unë nuk mungoj kur, ju e dini që unë nuk mungoj kur. Kam pasur fatkeqësi. Kujt kërkon ti ajë dështimoj? Vetëm këtë legjislatur e ke vdekur gjyshen 4 herë. Do zë banana. Ha. Ha, që mirë vëjo besë. Ha, ti tjetëri. Ti pse su paraqite në komisionin e ekonomisë? Shef, unë nuk isha sepse mua më la. Këte e ka lëndashnore? Për të lam? E lëndashnore? Në qërë, kësi. Si të lam? Po gjejo tjetër, me la. Unë e madhe. Jo, dëshnore, shef, makina më la në mes të rrugës, nuk ndize, shef. Lëndshin trut me gjithë makinën. Nuk ndize, pandaj nuk isha në komisionin e arsimit. Ashtu, e? Mashtrojnë? Në regull, në regull. Dërdoja për të kallë. Të betojmë që nuk do të ndodhi, më shef. Si nuk do të ndodhi me? Të betojmë që... Sa ere ke përsëritur? Në stirë të lutër. Në që komisioni që ti ma? Në komisionin arsim. E, në arsim. Edhe të vea unë ty në komisionin arsimit. Po ti... Edhe diplomën e shkollës mesme ke falca, ma. Këtë drejtë që... Dërdoja. Nuk do ndodhi, ma. Të betojmë, nuk do ndodhi. Dërdoja për të kallë. Stop. Ape dorë. I këtëshë. Hameti, tjetra. Ha? Po ti pse mungove në mledhe në komisionit? Ha? Shef, unë nuk doja. Për kokën e mami që nuk doja, po isha të kjo kirurgia plastike aty që i dhash dhe 16.000 euro, pa le shtrikës edhe... A jo më vënoj se unë nuk doja. Mi tha shefi më do në orar, po më vënoj. Kjo të rritën të parokeria, mo kjo është butoks i gjallë, me do në ashtjel me silikon dhe diqaj dhe në ashtjel. 16.000 euro, për të regulluar atë fytyrën të ndë, po skefa e ti. Të nga robat e gapit që vishë e shezotrodet, a shimoj 16.000 vetëm për fytyrën. Dorëzoj balkonin. Dorëzoj të dyja dardët. Dorëzoj dardën, po të themë. O, shef, po të lutëm, dhe një mundësi. Qarë mundësi? Nuk do gaboj. O? Aman. O, s'ke faj ti me jo. Po, faj në ka mund. Faj, dorëzoj, dorëzoj dardën. Dorëzoj. Hajde. Ishte e pastë. Po ti, mërë. Ndërtu si mafti, e? Po na bënë dhe fshatra e qytetit në bregdet, e? Po kjo është ishe... Do të fitosh, do të rotë, e? Ishe gjera nga 2-3 erë, kjo. Kjo është. Kjo për atë të thonë me elektorat. Po pse o ne zdim të ndërtojnë, si ba te, e? Të me tira dhe aty. Folë mo. Po, po ja, shef, punër se nuk... Si nuk? Si që? Po ju serp, nuk... Edhe... Më skefa e ti, ma jo. Po skefa e ti, kam faj unë që të bëjt ty deputet. Edhe digjoni këtu. Mirjam. Po, të saj shëgjë bjerë. Do zhojë? Po, ta, ta, se... A? Ma shefi... Të si dhe këtu? Rjes. Po si i thoni ju, bre, që ju të ani kumla, mua të më pjenë dhemët, si masush, ha? Digjoni. Më digjoni me vëmendë. Ju kisha porositur një mirë, ha? Kusha kumla dhe darda mbrapa shpinës time, të vetë për gjithë vetë atje, para spaku. Nafë. Jo, jo, partia socialiste nuk mbro njeri. Ja këtë atë dini. Hajtë. Mërsh. Hajtë dini është. Po nuk në zutë mendo të aqoj vendin në zjedhje të para koshme dhe shikojni pase. Jo, jo, jo. Shef të lutë, se ka... Po na që mendo në më vilë. Urdro, a e këtë mollë. Bëfë të mirë, shefi. Ma vili. Ka kërojnë. Vili! Ura. Duart lartë! Qa vojë tu? Qa ka?
Duart lart! Që po bëa tyje? Po hanë qerta së nartë badnis, mol brava kurizit? Ja, a? Un pa pas shpine mol se s'duat bezdis shefi, prandaj. Se më thatë... A një du... Hey. Si thot shefi? Ku sha mol e dardha mrapa shpinës time? Let për balet vet me dricin. Apo jo nartë badni? A shu i kam porositur? A, shu... Po të gjojnë këta. Me mund s'pak të një mësë... A, mësë shqipë... Shefi, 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 po ti e more mëllë që e grëm, unë pak fare e grëm, e more ti ma dhe mua, pasaj. Bili, të kam porositur, jo ty, po të gjithë. Kush a mëllë e dardha mrapa shpinës time? Shu eshtë, kali që kapet, shinë të lemin, thëtë populli. Po, të një një... A, të një një lavët, dërë, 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 shef, respekta. Hajt, rrisë, rrisë.